48.118.366 lekë përfitoi Ilir Thana nga buxheti i shtetit nga veprimet e sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë së Financave Arlind Gjokuta, drejtorit të shërbimeve mbështetëse dhe çështjeve ligjore Fatmir Hoxha dhe përmbaruesit Alban Ruli, teksa dëmi total llogaritet në 1.2 milion euro. Kallëzimi sipas dosjes së prokurorisë u bë nga një bankë ku personi në hetim Ilir Thana kishte mungesa të shlyerjes së detyrimeve, gjë e cila zbërtheu edhe fijet e veprës penale. Bëhet fjalë për një pronë të quajtur Magazina numër 2 që ndodhet në një zonë të lakmuar të Tiranës. Përpjekjet e Thanës për të përfituar qindra mijëra euro prej saj nisin që në vitin 1992. Në këtë vit, pavarësisht se nuk ishte pronar, arrin të bëj përkohësisht të tijën deri në vitin 1995, kur del pronari legjitim. Çështja përfundon në gjykatë, teksa në vitin 1996 shkalla e parë e Tiranës nuk i njeh pronësinë, por detyrimin financiar. 4 vite më vonë, gjykata e apelit interpreton në të njëjtën mënyrë, teksa llogarit indeksin e çmimit të pronave, duke i kthyer Thanës më shumë se 2 fishin e shumës që kishte paguar, konkretisht 284.139 lekë. Por ky fundit nuk ndalet me kaq, në vitin 2005 kundër vendimit të gjykatës dhe pas një të drejtë ligjore, ja shet pronën shtetasit këtë gjë. Në 2015 Ilir Thana ju drejtua përmes një përmbaruesi e Ministrisë së Financave me kërkesën e dëmshpërblimit. Kërkesa e tij rrëzohet për t'u rikthyer sërish tek i njëjti institucion në vitin 2022. Këtë herë përmbaruesi Alban Ruli e vlersoi vlerën e pronës 145.867.920 lekë. Ai miratoi vlerën dhe ja kalon drejtorit Fatmir Hoxha. Ky fundit e miraton kërkesën duke e kaluar për firmë sekretarit të përgjithshëm Arlind Gjokutaj. Gjithçka nis pas firmës së tij. Një vartëse e Gjokutajt shet lëvizje dhe dërgon një memo për mes të cilës e vendosën në djeni titularin se Thana ishte dëmshpërblyer një herë. Por si pas prokurorisë, titulari ministrisë nuk e përfill memon dhe lejojnë nisjen e procesit të likuidimit. Me 15 gusht të vitit 2022, sekretari përgjithshëm firmos njojën e vendimit të gjykatës të vitit 1996, një vendimi cili ishte ekzekutuar rreth 2 dekada më parë. Ma dje njihet edhe indeksi i çmimit ku aktualisht prona ka vlerën e 1.2 milion eurove. Pa përfillur memon e zyrtares e cila thoshte se detyrimi ishte shlyer, Ministria e Financave nis derdhjen e parave në llogarinë e Ilir Thanës dhe motrës së tij shpresa prifti. Për një kohë të shkurtër u tërhoqën 23 milion lekë të reja, ndërsa thesari vendosi bllokimin e pjesës tjetër të derdhjes, që në total kapte vlerën e 48.118.366 lekë. Ndërkohë që tre zyrtarët pritet të njihen me mënyrën se si do të procedojë gjykata në vijim, avokatët e sekretarit të Ministrisë së Financave e kanë cilësuar vendimin e prokurorisë për arrestimin e tij në shkelje ligjore. Sipas tyre, çështja është civile dhe nuk mund të gjykohet si penale. Vendimi i arrest me burg është i paprecedent pasi klienti ynë Arlind Gjokutaj nuk është marrë në pyetje më parë, pretendoi mbrojtja.